Një thu dadas, e që tri dit, që dy dit, së dhe treta dit, vesh teshat e saje të ilaj. Kom shti teshat, maqini ka hek, i ka shti vetat. Thuj mos i prek teshat. Okay. Herë në alke maqinin një dit, ne edhe shumë, nuk është në regu, të sështë dhe qaja këto. Po, dhe që dy dit, dje e kena prit me nëzi për dy dit në galon pa për shkira. Okay. Unë i shtina maherët dhe tesha, i kishë nëzirë pi maqinin si ka shti. Nuk lëshohet, maqina nuk lëshohet e i shoqe me një park puca një përshqe. Nuk jam puca, qëre e kishti qarëshofi. Dijun e qarëshof, cëllë qarëshof? Qarëshofi të shatë të kejti maqinës. Asë e sa një otis. Po s'ka lidhje të kujna janë. Po lidhje më së bashëm, cëllë atë isha e më shumë. Po të që dy ditë jetu i da, da. Dy ditë, dy ditë, ko me lotë isha, në që ju ku prit juve, një of ditë. Së na ki Po, se janë dy tesha, të kur janë dy tesha, unë e koma shumë tesha. Mos rej, prese si janë dy, se dy si shti, unë e kom shtisha. Qa ke shti? Krej tube, dy për tanga, dy për qerapa, qa ke shti? Së është e vërtet, qërë e qarë shofi aty për mi, kamera të janë i shojnë sa i kom shti. Po, e djedhën e këpucat të samendit, dy tanga, dy për relika. Jo, së është e vërtet, shko këqyri aty për mi. Qëtë përshira, full përshira është ato, që Në shohim, në kritisht, në shte për na i hek, për na i nërë. Po dhe, së është në regullë. Në ka kaldu që shmi shtimi. Një masina jem jo vondje. Kalzaj për ardhet, kalzaj, se kjo e ka qef mi egzageru pak. Një masina jem jo vondje, veç më ka të regullë që shmi shtimi. A një a i ke la? Po. Në regullë. A më tishat për maqinës është në regull me i heka, po kuptan? Ti heka, dy par tanga, dy par jelika, ti heko. O, jo, së është të vërtet, se shta që jo mi këshyri, qarë shofi, hajde, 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 Qap ju do këtë vetja, vlo, këto. Tu shit këtu si pasha, sa njoni, sa qetri. Jo, po zbanë bre me hek teshat për maqina, a e kom gabe ma qka, kalzan i shtu drejt në sy, thu, mi mos falj një masyve ti e di që së në full. A më nuk është në regull, që shtu një dit, na e dhe shim, ajo në e nalke maqinën, i kishim shti teshat, unë e këzun e dhe shim, ajo e nalke, ajo e dhe s'ke. Êshtë e vërtit. Mos rraj se janë edhe trenerka e ati dashurisë tonë e fejkë që e ki, janë edhe të tjera, ojte, te e vogën jeti për më kalëzumë, më këmë shtirën e tjera, ti s'ke dishtë që është maqina, ti s'ke dishtë që është maqina, po më rrësh, ti s'ke dishtë që është maqina, ku këmë shtirën e tjesha, mos rraj se kamera i shenë që a këmë shtirën e, A të kthejmë kamerën këshyrim qa këmë shtion e shtarë. Shtojnë tua. Shkojnë dhomë të kuqë e tuj. Nuk është të vërtit, ka trenirë, ka plët zene. Edhe kuqë të zene. Sot in zene i zoj. Mësë të i lidhje. Jo të mija të nuk thash, mësë rej. Mësë rej, qaq. Mësë mësë mi je këtë isha, qaq. Hekive që dhe njerën të uatë në banjo të gjuj, për të kalëzaj. Po hajtë prëvoja. Pasha zotin e madhën e të gjuj në banjo. Hajtë prëvoja. Veshe zoja. Kofshe zoja. E zoja jam e të gjuj. Kofshe zoja. E gëzun. Unë të uatë të gjuj në banjo. Atë mjeku në tesha të uatë në herë për maqina. Si ki hek po e ki nërë maqinën. Atë mjek tesha për maqinën. A ne ka nërë maqinën një qinë herë adit. Kalëzo dreqe dhe së të Ka, ma gru e keqe se të nuk ka. Ma gru e keqe se të shko. Shko këshyrive, më zda hek tisha për maqinë, qaq. Hek tisha për maqinë në erën. O kur kujna më rëzë bënë një hek. Asë një asë një hek, po të që tri ditë gjithë i lave shteshat e tuja, që tri ditë. Që dy avë ditë ju këmë britu një kini kry krejt, ato tanga ti lega të tu i ke kry. Këmi lot me atash, u arda rani, ha? Këmi lot, po se pju pras juve, unë i bëj tu, nuk i lojt tesha ditë për ditë si ti. Dy pari lega e shtetë, shdo ditë dy herë. Së është e vërtet, mos raj. Së e vërtet, kre qëto din me thonë ti, së është e vërtet, mos raj. Gru e keshe. Grajt peles ati, hajt. Gru e keqe. Hajt, hajt, të stonë të bojo. Gru e keqe. Kalzojnë edhe një erë hekit të kalzojnë kur t'i gjujnë banjë. Aj, plak, aj, gru e keqe. Kalzojnë, ajo më zoj asë jam, që të kalzojnë. Edhe një herë i shotesha të pimaqinës të kalzojnë kush jam unë e tani. Që atëherë se ty t'u ka mu shkupa, ka gja shumë me mu.
Kozja shumë tu ka mu shku pa. Zoja, pi hek teshat pi maqine. Së di hekja? Po që tash dhe i hekja, edhe ranë që jom vesh të dyja. Shko këshyri atje qarapa, të rënerë ka e plecene ka pos. Unë i pishti 2-3 sene, kja po mësën mu që apo shtijon e në maqin. Dhe i sa do në këtu i kom shtijin maqin, mas shumë ti teshat, se zhajnë në për tokje në shku. Ska dita jenë t'la ma atë pala me kësh. He, inë që ato, kërë i shtin e përshkita, të dhe nëse i shtin e zdi sop qëropa, së mjohë në sësh. Cëllë qëropa? A dhe nëse i shtirëm në dyja qëropa. Në inë zirë do qëropa të borda. Kur, qëtasha? Në përshkita? Po. Qëtasha? Po pak më rrët. Që aty ka qëropa, nësë diku shpi merë, që aty i kom lënë do të borda, nëse e uroj qëropa, po kretë borda? Po kretë borda? Jo, dhe të mija që i kom shtinë që janë, ta shti kam jo, janë të mështuk, valaj qarop. Kamila më dorë, ma mirë më sot më dorë i laj. Unë ekstra i ku bëhë të hupret që janë paloj, ku më shi kret për jarë, për më s'pëm hup. Tani thujnë, ja, mëse që zonin, mëse bo zonin. No, e që i zonin, nëse s'ka kush që më nalë mu zonin, heq. Kur shopa drikësi. Qaq, për te i kontratë, nuk jam të dojnë, kontratë shkru në aty me rritë zonin.